përmendëm do thotë që njeriu gjatë muajit të agjerimit ndryshon shumë, do thotë ne e kemi të qartë dhe shohim këtë gjatë rrugëve të qytetit tonë, të cilat janë të përmbushura, do thotë lëvizja është shtuar e njerëzve gjatë orëve të mbrëmjes kur edhe falen, do thotë në namazi teravive. Si duhet të ndikojë njeriu që të ndryshojë edhe sjelljen dhe moralin gjatë agjerimit? Drejt me thonë, ndoshta na kemi nevojë dhe vitin e kaluar në për derse që kemi mbajtur, domethënë namaz teravise, pa të mbajë Ramazani muaj moralit për vitin e kaluar, dhe çdo vit është mirë muslimani të jep një moto, domethënë vetes të japë një parullë e cilë të udhëheq. Edhe është mirë që këtë vit unë e përmenda ndoshta edhe në internet para disa ditëve, le të jetë parulla ime në këtë Ramazan, askush nuk do të më kalon në garën time për të arritur Allahu subhanahu wa taala. Kjo është parullë shumë e madhe që domethënë të motivon dhe të inkurajon që të mundosh të shqiparin këtë garë maratonike që bëjnë besimtarët miliard e 600 milion muslimanë në botës, e ka nisë këtë garë domethënë një mujorshë dhe Allahu e din kush e fiton vendin e parë. Mirpo të kemi na parullën që na të jemi ai pari dhe të mundohemi që na të bëhemi ai pari, edhe pse fatkeqësisht akoma jemi shumë larg për të qenë domethënë në grupin e të parëve që do të arrijnë tek finishja. Ajo që Ramazani duhet të kuptohet edhe të jo vetëm agjerimi i Ramazanit, por edhe adhurime tjera për në vetvete e përmbajnë edhe këtë komponent, ndryshimin e sjelljes dhe moralit të njeriu. Jo vetëm agjerimi, por edhe namazi, bile edhe zeqati. Bile edhe zeqati domethënë ndikon në ndryshimin e moralit. Për shembull, njeriu pasionik është mendje madh, zakonisht fal përjashtimeve, tash edhe me çdo respekt për njerëzit, ka përjashtime, mirë po zakonisht njeriu që ka pasuri dhe pushtet bëhet mendje madh. Dhe mendon se me parë blehet çdo gjë. Ashtu bëhet na ndëgjojmë për muhabetën e për odan e për muhabete, kush ka parë këtë i blen. Kush ka parë i blen gjithë veç burrin se ne blen. Burrin që ka parime dhe principe se ne blen. Andë nuk blehet gjithsesi me parë. Ka dëgjë gjëra që miliarda me dhon ata nuk blen dhe nuk shit, ato janë parimet. Që fatkeqësisht na kemi ndoshta pak as njerëz, mirë po duhet luftojmë për asi lloj njerëzve që kemi me vete. E njeriu që ka parë bëhet mendje madh. Me zeqat dhe sadaka, domethënë i zbutet zemra, edhe mendje madhësi largohet. Dhe ai i afron të varfurit, jetimë dhe skamnorët për vetë si me qenë i barabartë me to. Dhe un personalisht kam pa si njerëz milionera dhe miliardera, të cilët kur rrishin me të varfurit në sofrën e iftarit apo syfyrit, të mëdhaja që i shtrojnë në vende të ndryshme të botës, ai ulet me ta thotë që është si ata. Edhe në veshmbathje nuk dallohet, as në orën e tij 20-30.000 euro nuk shifet, nuk e ka domethënë, as lapsin e tij me ari të përurar me ari nuk e ka, as unazën e tij me diamant nuk e ka, domethënë nuk shef asnjë element tek ai që tregon se është miliarder. E ka një këmishë të bardhë sikurse e kanë ata të tjerët dhe ai ulet në sofrë bashkë me ta han. Nuk ka dallim ushqimi i tij me ushqimin e mysafirëve që i kanë sofrën e tij të varfër. Edhe kjo tregon se ai pasanik, domethënë atë vest të mendje madhësi që mund ta kishte, këtë rast faktikisht e ka larguar sepse është ul me të varfërin. Për të kaluar te agjerimi, e thash këtë se jo vetëm agjerimi, se dikush ka mundësi me thonë se namazi agjerimi ndoshta mund me pas ndikim moral dhe në sjelljen tonë. Mirë po edhe zeqati që është vepër domethënë thjesht e pasurisë ka mundësi me pas ndikim në sjelljen tonë. Agjerimi është përmend në disa hadithe të agjerimit, sepse agjerimi synon ndryshimin e sjelljes dhe moralit tan. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men lam yada qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Kush nuk i lën gënjeshtrat dhe veprimin sipas tyre, Allahu nuk ka nevojë që ai të lën hajën dhe pijen. Shikoni. Po ti që nuk kanë dhe nuk pin nga syfyrit e iftar, mi po rren. Kjo vlen sidomos për ata që punojnë në pazar, për ata që punojnë në qarshi, për ata që punojnë me tregti, për ata që bëjnë marrëveshje të ndryshme të punës dhe bëjnë hile dhe mashtrime në matje apo në tregimin e mallit apo në çmim apo në gjëra të ngjashme. Ata që gënjejnë dhe veprojnë sipas gënjeshtrave, të bën kontratë në bazë të rrenave dhe të vazhdon punën me atë kontratë të rrenshme. Allahu s'ka nevojë që ti të lash hajën dhe pijen. Domthon agjerimi përveç që të largon nga ngrënia dhe pira, të largon edhe nga mashtrimi i njerëzve. Nëse adhurimi i agjerimi që ka adhurimi sinqert që nuk mund të mashtrohet Allahu me këtë adhurim, kjo do të thonë që ti nuk duhesh me mashtruar edhe njerëzit me veprat tuaja të tjera që ti i bën në komunikim me ta. Andaj nëse njeriu nuk e lën rrenën dhe veprimin sipas saj, Allahu s'ka nevojë domthon ai të lën hajën dhe pijen. Kjo është një. E dyta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
Se nëse dikush të shan, përderisa ti agjerueshëm, apo të ofendon, ti mos e shaj edhe të ofendon sikur të shan ai. Por thuj jam agjerueshëm. Përgjigju, jam agjerueshëm. Andaj ne besimtarët e kemi edhe një rregull para kësaj të përgjithshëm. Thot Allah në Kur'an se prej cilësive të njerëzve të devotshëm është wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kur u flasin domethën xahilat ata u thojnë paq. Edhe këtë rast e kemi kur dikush shan të ofendon thuj jam agjerueshëm. Edhe dietarët e kanë sharruar, kanë thonë pse dy herë është përmend këtë rast jam agjerueshëm. Se zakonisht në hadithën e se keni vërejt, ja përmendet një herë, ja 3 herë. Domthonë ja thu një herë, ja thu 3 herë. Mirë po këtë rast është përmend 2 herë. Edhe ulemat kanë thonë, thot 2 herë jam agjerueshëm, për me tregue një herë vetes tonë, me thonë ej, mos u bën si ai me shab, me ofendu atë, se të ti agjerueshëm. Dhe dyta, me thonë atij, ej, un agjeroj andaj nuk jam si ti. Nuk ofendoj ashtu si më shave dhe më ofendoj vete. Dhe në këtë formë, domethënë, na do të lejojmë që agjerimi të ndikon në përmirësimin e sjelljes dhe moralit tonë dhe të bëhemi shumë më të mirë sa kemi qenë para agjerimit dhe e lutem Allahun fuqiplot që na të vjelim dhe të marrim me vete nga ky Ramazan vlera të larta morale, edhe të zhvishemi dhe të shkulim nga jeta jonë, të çrënjosim nga jeta jonë veset e ndryshme që i kemi fatkeqësisht, na nuk mund të pretendojmë se jemi me laçe, ne jemi njerëz, kemi gabimet tona, kemi mangësitë të mirë, po më i mençuri për këtyre njerëzve është ai i cili mundohet që çdo shans ta shfrytëzon në mënyrë maksimale për të fituar shpërblimet e Allahut, për të larguar domethënë veset dhe për të fituar vlera morale të lloj-llojshme. A vlera e moralit në Islam është shumë e madhe, ajo është temë e gjatë dhe gjë që ndoshta do ta lëm për ndonjë takim tjetër.